Banorët e Lagjës Gjabi e kanë vjuar protestat në lidhje me investimin që po kryhet nga Bashkia e Shkodrës për rikualifikimin urban të kësaj zone. Ata janë të revoltuar për zgjerimin e rrugës dhe prishjen e hapësirës së gjelbër, ndërkohë që akuzat i drejtojnë drejt Bashkisë Shkodër dhe kryetares së Bashkisë Voltana Ademi. Edhe ajo Voltana i ka harama të pare si i ka. Unë jam demokrate. Aja i ka harama të pare, mës t'i hypin kalit, kur zdin mi moj dëzinat. Aja Voltana t'ja fusin në kuj tjetër, t'ja nafin në kuj tjetër atë tender. Ma ta shok të vetë. T'kapin të pun tira, asë gjo ma tepër, shikini trotuaret, që janë bo, e du t'me jetës këta ka dollë, për mësë thuj qafën e rë bloka. Ka kënë bashkë me Voltanën këto, a kuptan? Kur ka ardhë ka thonë kja është mregulli, të shkut mregulli, ku dhe me që? Kur më shkoj, më thuaj ku do të më shkoj këtë mrekulli, na ku do të më shkoj. Ose të na qesin në neto, na hapin shtëpi diku tjetër, ta tarxojnë komplet. Njëri që i ka marrë këtë tender, të vinë me Voltanën, bisedojnë me ne këto. Vinë, ti thojmë, Voltana, a dëni këtë popull po? Unë, Hoxha jem ka bëj 22 vjet burg. Nuk qyri parti ty. A kupton? Po i kam mrekulli, kja është me marr, kja më marr shembull ton Shkodra, ton lulizet. Ju keni me po, keni me ardhë me dhonë, tre pitu, unë i kam vuj rrugës, një emën, edhe kam thonë, rruga vdekis kom eshtu, keni me po, i shodhës keni me po, sërësik, keni me po, keni me ardhë tonë kasetarë, tre pitu. Pa amare, kanë haqju tënë këtë lekë bashkia, e me i hedhë grobë këto lekë, ta shi me haqju lekë të tjera, qa është kjo punë? Po normal që kemi frikë për fëmijë, po këtu me u baruk makinës të lujnë fëmija, plus lulishte që nuk kanë ku me lujtë fëmija, shi që kanë pas një këtë rrugë me lujtë, ashe me baruk kalimi këtu, turp e faqja zezë, turp. A i tha vendimi është marë. Unë i thash nuk jam dakord, dhe përgjigjen për lagjen time nuk jam dakord. Ne kemi nevojë, i thash, për rregullim rruge. Gjelbërimi që ka, lagja jonë nuk e ka në asnjë vend të Shkodrës. Ne kemi nevojë për një park lojnash që të bëhet aty, ku aprisht bëhet një park lojna për fëmijësh. Ai kthevi përgjigje, park lojnash tha s'ka në të Shkodra, tha dashi me ju bëju park lorgë. Unë i thash ju dash keni me na marr oksigjenin e me na fut kancerin. Valdan Ademi nuk do ta prishin këtë rrogisë, ton do t'ia bllokojmë. Do të marrin ton fëmijët atje rresht dhe do t'ia bllokojmë. Lodhet kot Valdan Ademi. Por banorët ngren edhe pyetjen ndaj inxhinierëve të Bashkisë së Shkodrës. Më thuj ton në Europën ti, a ka mrenda dy pallateve autostrad? Një ka shmendur bashkia, ai inxhinier inteligjent që ka bë projektin për në mes dy pallateve. Një ka çdo përgjigje. Rehabilitimi i bllokut pallateve në Gjabi është shoqëruar me reagime të shumta nga ana e komunitetit, ku ato shprehen se vendimi është marrë pa i pyetur, ndërkohë që paralajmërojnë edhe protesta të tjera.